الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله يزاد الموتى تدارور الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكوادر تبسيدة بتونة رمضانت صوت مسافر إكيمي شاكم ذا ميكون تيم تنقوش تشترينت بروفيسور دكتور موسى أفندي موساين Ligjërues i lëndës së psikologjisë pranë Universitetit të Tetovës, në të njëjtën kohë edhe ligjërues fetar në xhamin e Sahatit në Gostivar, i mirënjohuri Musa Musaj, sot do të na flas rreth reflektimeve të besimit në shëndetin mendor të njeriut bashkëkohor. Se çfarë do thotë kjo, do të jam fjalë ati, i mik i nderuar mi se erdhe dhe për hajër Ramazani. Mirë se gjetëm edhe juve qoftë për herë, dhe është Zoti që tjetë i begat edhe tjetë përforcuës i personaliteteve tona. Bismillahirrahmanirrahim, falënderimet i takojnë Allahut për që plotë, salavatet për nga mërët a.s. i ndëruar i gjemat i kësaj gjamini i kësaj qendre. Gjithsesi, me që jemi në muajnë e madhnueshëm të Ramazanit dhe tani më ne kemi bërë edhe përgatitjet, por edhe po i shohëm përvojat e ditëve të para të këtij muaji, gjithsesi që është një kënaqësi dhe është një plotësim shpirtëror për secilin prej nesh. Diçka që ndoshta njeriu duhet të mendojë në reflektimet e tija nga segmenti i besimit dhe përforcimeve që ne i shohëm si komponente të rëndësishme të ndërtimit tonë, të qëndrimeve tona, të mendimeve tona, të opinioneve në përgjithësi, mënyrës se si funksionojmë, mënyrës se si njeriu shfaqet në punë, në profesion, në realizimin e obligimeve familjare, në realizimin e përgjegjësive shoqërore, gjithsesi që parametri kryesor i gjithë këtij funksionimi, të themi optimal, apo forma më e mirë, më e përshtatshme, ose ashtu siç dinë të thonë disa prej këtyre psikologëve, funksionimi i plot i njeriut, në këto parametra është i përqendruar dhe fokusin e ka, vëmendjen e tij e ka të përqendruar në funksionimin e tërësishëm, në gjetjen e kuptimit të jetës, por kryesisht kjo vjen si rezultat i një shëndeti mendor. Do të përkthehemi shëndet mendor, flasëm për gjendjen psikologjike, për gjendjen psikike të njeriut optimale. Do të thonë mënyrën e të jetuarit pa ngarkesa, mënyrën jashtë ankthave, jashtë streseve, jashtë depresioneve. Kjo nuk do të thotë se çdo herë për shembull duhet bërë edhe këto ndarjet ndonjëherë në këtë segment, stresi ndonjëherë është shumë i rëndësishëm në momentin që më preokupon mua për të dalë më mirë. Supozoj, nëse analizojmë nga prizmi edhe këndi asaj se si e kemi pritë në muajin e madhnueshëm të Ramazanit, gjithsesi që do këshim dash edhe ndoshta do jetë shumë e realt që të kemi të njëjtën pritshmëri që edhe ai ta ketë në raport me ne. Do të thonë si mas reciprociteti. Do njerë e keni parë, njerëzit mund të brengosen, flasë veçmas, ata që jenë besimtar të devotshëm, sinqer, të përkushtuar, serios në këto çështje, aty do njerë i preokupon ideja edhe mendimi, a thua vallë si do të pritemi nga krijuesi jon, nga Allahu që i plot në botën tjetër. Për mendimin tim, përgjigja është në secilin prej nesh, është brenda vetë nesh, ashtu siç ne i presim, i mirë presim dhe tregojmë sjellje në raport me krijesat e Zotit, të njëjtën nesër ose pas nesër ose atë ditë që do ndodh, do e kemi edhe pritjen tonë përpara Allahut që plot. Nëse ne kemi kultivu mirëkuptim, kemi kultivu tolerancë, kemi kultivu gatishmëri, solidariteti, kemi kultivu idenë e të qenurit pranë njëri tjetrit, e nuk e di, them lehtësimit të proceseve të vështirave cilat mund të ballafaqohet njeriu ose eventualisht do të thënë te kalimin e ndonjë situate të vështirë të tij, nëse jemi gjindë në ndihmë, me siguri, nëse kemi mbulur ndonjë fshet, të fshet ndonjë sekret, me siguri që është e rëndësishme që të njëjtën ta presim të ndodhë edhe me ne. Pse nisem nga ky prizëm dhe pse mendoj që ka rëndësi të flitet për relacionet e besimit apo imanit, kësaj komponente me të cilën ne ndoshta e fillojmë identitetin ton dhe procesin e identifikimit ton në çdo një hap të jetës me të cilën ne sqarrohemi dhe pozicionohemi në pjesë të caktuara të shoqërisë, është e rëndësishme sepse ky reflektim, domethënë këto mënyra dhe këto ndërtime të komponentave, të pjesëve të besimit që secila prej tyre në vetë bën një peshë, bën një përgjegjësi të caktuar, ka një prioritet, i cili prioritet për mendimin ton reflektohet direkt në gjendjen shpirtnore tonën.
Dhe në mënyrën se si unë do të ndjehem si besimtar, si individ, si qytetar i thjesht, apo si një banor i një vend banimi, si një xhamat i një xhamie, si një antar i një organizate, ndonjë shoqate, çfarë do që tjetë ajo, do të thënë se cili prej këtyre komponentave që ne i diskutojmë, është e rëndësishme në atë konotacionin se besimtari se si do ta reflektoj besimin dhe sa do tjetë besimi një inspirues, motivues i vërtet, sa do jetë ai që do na etabloj mirë, do thonë, do na siguroj një funksionim optimal, sepse sot, kur ne e shohëm, do thonë, duhet flasim në fillim pak edhe për disa probleme me cilat preokupohet sot njeriu modern ose bashkohor, modernizmi edhe pse llogaritet si kohë e kaluar, por ajo pjesa e bashkohores është aktuale, do të në kuadrë të kësaj, ato çfarë i shohëm ne si psikolog, si vëzhgues të fenomeneve sociale, të ngjarjeve që i vërejmë, problematikat kryesore, si duket të këti mos plotësimi shpirtënor, të kësaj pikpamje, të mos gjetjes të një rehatie dhe një funksionimi të plot të njerit, i pajtuar me vetveten, jo i huaj për vetveten, do të thënë njohës shumë i mirë i këtyre rrethanave, problemet kryesore i shohëm në egocentrizmat e theksuar, katër komponenta do përmendi, do të thënë sot njeriu sikur me do e mos është i fokusuar në atë që çdo gjë të jetë për të. Apo çdo një element që na rrethon neve të jetë servisi jon. Ata të na shërbejnë, ne të jemi në epiqendër. Kjo është e njëjta sikur fëmijët, do të thënë në psikologji, në procesin zhvillimor, ne i themi fëmijët kur janë në moshën 3 deri 5 vjeç, ata thonë, bora bie që unë të rëshqas, shiu bie që unë të los, apo, do të thënë, bari rritet që unë të mund të luj futbol atë. Do të thënë, krypto këto janë pikpamje egocentrike. Mirë po, njeriu në momentin që arrin një pjekuri të caktuar, apo ka një zhvillim optimal, ka një shpjellim normal të unit të ti, të egogjendjeve të ti, që janë pjese e rëndësishme, është të shumë rëndësishme që gradualisht të qlirohet për i kësar pikpamjes e të qenurit epiqendër me gjdo kusht. Keri parësisht, dhe me gjdo kusht unë të jem vëmendja kryesore, me gjdo kusht unë të jem ajo figura eminente. Njerëzit e rritur, por akoma egocentrik, në kam dëgjuar shpesh disa psikiatër turq në veçanti, njëri e thesa pak si te për këtë, njëri i rritur, por jo i rritur, akoma fëmi, akoma në atë brumin fëminor. Mirë po ku është dalimi këtu midis, ajo vija ndarëse midis vetë besimit dhe ekocentrizmit? Pjesët që ne i theksojmë si problematike, do dhënë nëse është në iniciativë marje, nëse është në kreativitet, atër janë komponentat rëndësishme të uneve tonë, të vetbesimit tonë. Mirë po, nëse është në prizmin e fryrjes së egos, ose obezitetit të egove në i dhenjë. E gjeni vërëzishë, dhënë, atër kur fillojnë të trashe në to egot, atër janë të rëzikshme në këto situata. Kur shkojnë në dëmë të tjetrit, po. Exact. Do të thonë, në këtë prizëm, ajo pjesë e egocentrizmit është e vështirë për njeriun i cili tenton që vetëm uni i tij të jetë disi i plotësuar. Gjithsesi, në këtë sferë, ne nuk mund të anashkalojmë problematikën e materializmit. Po, do të thonë, pavarësisht asaj se ne mendojmë që koha e teorive materialiste ndoshta në këtë fazë ka përfunduar. Pse? Sepse sot edhe në segmentin shkencor ne e shohim që e para materjes është ideja, po? Para materjes është energjia, fizika. Dhe pastaj vjen komponenta kimike ose komponenta elementi material. Që kjo tregon se sa njeriu duhet të jetë i përqendruar kur është në pyetje për të arritur atë optimumin. Cili është optimumi? Unë këtë e kam theksuar ose spaku e kam gjetë në kaptinën Nahl, që pajtohemi të gjithë ne, atje janë të theksuar disa nektare shumë të rëndësishme të koncepteve fetare se si do të promovohen ato si vlera. Dhe thonë, tamam, ai nektari, ti themi, i asaj bletës që pëndërprer dhe jo rastësisht është ndërlidhur edhe në këtë kaptin që është ja, apo, e këti nektari, dhe unë them se në ajetin 97, atje shumë mirë është definuar, kur është në pyetje njeri dhe thotë, me name dhe sali han min dhe kerina, unë tha, dhe uve mu'minun, fele nuk jenë në hu hajaten të gjitha,
shumë komponente rëndësishme. Do të thonë, kushdo që prej temrës apo prej mashkullit, të cilët janë besimtarë dhe kanë një veprimtari të tyre, do të thonë, kryjnë një punë të mirë, një punë të favorshme për jetën, për shoqërinë, për familjen, për institucionet, çka do qoftë ajo, cili do qoftë segment, thotë, ne do ja bëjmë jetën me kuptim. Thotë, ose do ketë një jetë të mirë, të bukur, të këndshme. Këtu nuk është e rëndësishme se njeriu nuk do smuret, nuk do ketë sprova, po, por do ketë kuptim. Sot, psikologët ato që e thonë se njeriu çfarë i mungon, sot thotë, i mungon kuptimi në jetë. Do të thonë, ai bën veprime, por asesi ta arrijë që kjo kënaqësi të jetë pak më afatgjate. Edhe pse ne parimin e kënaqësisë kur flasëm, flasëm me konotacione kohore, njeriu themi e blen një vetur, nuk mund të gëzohesh 20 vjet që e ke blen një vetur. Po, janë disa momente brenda të cilave njeriu mund ta përjetoj kënaqësinë e kësaj. Megjithatë, kur njeriu e gjen kuptimin, atë kuptim që Kurani e përmendën në konotacionin e të bukurës, në konotacionin e zbukurimit të jetës së tij, përmes këtyre komponenteve që janë shumë të rëndësishme, duke qenë edhe i vetëdijshëm për pjesën e të qenurit apo krijesë e Zotit, për pjesën e të qenurit bartës i familjes, bartës i proceseve shoqërore, gjithsesi që në këto sfera, në këto elemente ne e shohim këtë rëndësi. Prandaj e them se problematikën e qoftë segmentit egocentrik, qoftë segmentit materialist të skajshëm, apo do të thonë të lidhur, qoftë segmentin të themi të narcisoiditetit, është një sferë e një lloj çrregullimi në temi të personalitetit. Keni parasysh, po nisem nga më e thjeshta. Nëse psikologët thonë se nuk është mirë që njeriu të preokupohet me vetveten më shumë se sa 4 herë ose 5 herë të bëj selfie të vetvetes, atëherë do të thonë çfarë ndodh me këtë njeri i cili bën selfie, pastaj poston, pastaj numëron like-et, pastaj numëron shikimet, pastaj numëron klikimet, do të thonë ky vrapim kaq i theksuar me atë me preokupimin për veten në mas kaq të madhe, si duket njeriu ja largon atë vëmendjen edhe fokusi i tij më nuk është në çështjet esenciale, por gradualisht bartet në gjëra të cilat ndoshta nuk kanë asnjë element, sepse fetarisht, por edhe psikikisht, ne themi vetrespekti duhet të buroj nga vetë unë, në momentin që unë jam i pajtuar me vetveten, apo në momentin që unë jam, them, fetar i mirë, atëherë për një fetar i mirë, a mund të del ashpërsi, a mund të del vrazhdësi, a mund të del jo kulturë, a mund të del, do të thonë, konotacion e të qenurit dëmtues, është e pa imagjinueshme. Fetaria jonë matet, pajtohemi të gjithë, matet me atë se qëfar njerëzish jemi ne. Unë nuk do që mund të imaginoj dikë si shumë të formuar fetarisht të mirë, por njëri që ju bënë dëmë të tjerë, dhe njëri që i përgojën të tjerë, njëri që shpyt, njëri që nuk e di koklavit procese. Por atë arsye them se këto pikpamje të këtyre egogjendjeve të çuditshme sot që e preokupojnë njerin, në mas kaq të madhe, unë të them se reflektimi i besimit të cilin do t'i kthehem, duke e përmendur edhe problemin e katërt, që është hedonizmi, do të thonë ato pikpamjet kur themi hedonizmi është nocion filozofik, pajtohemi, apo në këndvështrimin e etikës edhe moralit ne i mësojmë edhe i diskutojmë, por çfarë do të thotë? Që njeriu me çdo kusht të punë të kënaqem, me çdo kusht unë do të thotë a në shitblerje, keni parë njeriu kur e lëshon në shitblerje edhe habitet, do të thonë në tërsi bëhet jo funksional për vetveten. Ose në situata të ndryshme, kur ai me çdo kusht dëshiron që të arrijë një lloj disponimi. Në këtë pikpamje të hedonizmit, unë ku e shoh problemin? Problemin e shoh që njeriu i cili nuk e arrin lumturinë ose kënaqësinë me jetën ose funksionimin e tij të plot në mënyrë të natyrshme e kërkon përmes barnave, përmes ilaçeve, që është një problem në vetvete. Sot njerëzit kanë frikë se kanë një lloj pritshmërie mosvallë bashkëpunimi i psikologëve, psikiatristëve edhe farmakologëve, farmacistëve, do të thonë çdo një telash, çdo një breng me të cilën ne do të ballafaqohemi, ata do të futen në kuzhinë dhe të përgatitin një ilaç ose një kurim për ne, për problemin i cili na theksohet ose na imponohet si i tillë. Tani nëse ne kemi kushtëzuar veten që me çdo kusht, qoftë edhe në mënyrë artificiale, unë të gëzohen, të jemi lumtur, apo ato hormonet e lumturisë të njeriu të jenë aktive, atëherë me siguri që krijohen këto bashkëmarrit, sepse do kërkojmë stimuj jashtë vetvetes.
a pikpamja e krijimit të njeriut është e rëndësishme që brenda vetes ta gjej mrekullinë. Për shembull, ta shoh se si funksionon një organizëm i tij. Ta shoh ti e vetëdijshëm se çfarë truri të mrekullueshëm i ka dhënë Zoti dhe unë ndonjëherë në formë ilustrative, edhe me studentët, por edhe me shokët, me miqët, ju them, e dini sa e thjesht është ta bësh një tru të njeriut. Nuk ka shumë elemente. Ai që merr vesh pak nga kuzhina e din shumë mirë se këto tash konceptet kuzhinës janë shumë aktuale, por do të theksoj këtë, do të thonë nëse njëri do të dëshiron të bëjë një trun, në aspekt biologjik, apo nuk i duhet shumë elemente. I duhet 1 litër ujë, i duhet 160 ml vaj, 110 gram proteina, mish i pastër, pa djam, 15 gram sheqer, 10 gram kripë. Kjo është përbërje e trurit të njeriut. Materiale. Keni parasysh, një presje 4 kg peshon, hytru, por Allahu fuqi plot, ashtu njeriut i ka pajis, ashtu do të i ka dhon komponenta, funksione, sa që brenda vetëm 1 cm hapsirë në këtë trurin ton, do të ka lidhje neuronash, sinapsash, apo komunikimet që bëhen, apo lidhje sinapsore tonat, më shumë se sa që ka trupa qelor në sistemin djelor. Në 1 cm hapsirë. Kur e shë, do të thonë, kretë këto, nëse nuk i vetëdijshëm se kretë këto funksionojnë për ty, apo gjitha ato neurone, gjitha ato sinapsa, gjitha ato pjesë të trurit, cila do qoftë ajo, funksionojnë për të mirën edhe favorin e njeriut, dhe njeriu nuk arrin ta kuptoj rëndësinë e tij në këtë segment. Atëherë them që frika ekziston që ky njeri të shmanget, të huajsohet nga vetvetja. Do të thonë, këto shmangje sjellin deri tek proceset e harresës, devijimeve të caktuara dhe mos përmbushjes së besimit si një komponent inspiruese, motivuese, e cila duhet vetëdijsoj njeriu, duhet ja rrit kapacitetet e idesë për ta patur se si është ai. Kur jemi tek kjo pjesë, nëse mund të ndërhy, nga prizmi i piramidës së nevojave të Maslowit, më thon, këto çrregullimi që përmendet katërt pikat problemet e jetës bashkohore, do të thotë nuk përmbushin në mënyrë të shëndosh këto nevojat e shkallëve të ndryshme, të niveleve të ndryshme në këtë piramidë të nevojave njerëzore, në të cilën bën pjesë dorë edhe besimi për, do të thotë kuptimi për jetën, të cilin e ushqen besimi fetar. Shumë drejt, do të thonë fillohet me nevojat fiziologjike dhe një njeri që do funksionojë vetëm në nivelin fiziologjik, do të thonë jo rastisht edhe Maslowi ka emërtuar kështu si nevoja të ulta, kështu thotë. Dhan, apo, e keni pasish, nevojat të ulta të cilat apo vetë organizmi nuk mund zhvillohet, por edhe në kuadër të atyre ka hierarki. Unë them se po, njëri mund të rri pa ujë, mund të rri pa ushqim, 3 ditë ose 4 ditë pa ujë, 15 ditë pa ushqim, por ju them, dikujt që është shumë i urritur dhe që është shumë i etur, nëse dikush vjen edhe të ngulfat, a do mendosh për urinë edhe etjen, a do mendosh për frymëmarrjen? Çmi, edhe këto segmente kanë një relacion të vetin të prioriteteve, jo rastësisht i përmendur. E pastaj vjen siguria, që njëri në momentin që ndjehet i sigurt, atëherë ndjehet edhe më i plotësuar, pastaj vjen dashuria, do ajo elementi emocional. Do të thonë, atje fillon funksionimi gradualisht i plot i njeriut për të përmbush me vetë respektin, edhe përfundimi është ajo pjesa e vetë aktualizimit, atje ku ne themi që sakrifikimi për të mirën e shoqërisë është elementi kryesor i shoqëruar që në krye të kësaj listës pa diskutim ne i vendosim profetët, apo pejgamberët, pastaj gjithë tjerët që dënime të larta të kësaj natyre për ta dëshmuar ose për ta treguar veten. E tani, jo rastësisht përmenda se reflektimi i besimit në fakt të regon kujdesin, apo që njeri ju duhet të ketë se qëfar qenje e veçantë, sa i posa që më është, sa është, do thënë, në një farë mënyre, në një pozit, do thënë, të avansuar, në një pozit, jashtë zakonisht me privilegje të panumërta, nga cili do prizëm që fjetërëm. E tani, këtu është ajo sfera e rëndësishme e motivimit fetar të cili ne shohëm si komponent më e mirë për të mbajtë ekuilibrin edhe problemin e shëndetit mendor. Dhe ne themi, imani është zgjidhje, besimi është zgjidhje. Nuk është problem, është zgjidhje problemi. Besimi është identitet. Besimi është mundësi. Besimi nuk është penges, por besimi është brend, është ajo me të cilën njeriu duhet ta ndjejë brenda vetes. Do të thonë, duhet ta ndjejë atë komponentën e krenarisë, dinjitetit të tij. Dhe ai ta mundëson këtë, qoftë edhe me kuptimin fiziologjik. Sepse duhet të flas edhe për këtë pikë. Do të thonë, nëse ne marrim dhe analizojmë
këtë njëri me këto parametra apo të komponentave për të cilat flasëm se i posedon, në mas të madhe, shifeni, sot shkenca edhe shkenca ka avansuar në këto procese dhe jo rastësisht neurologët, në kryet të kësaj, pastaj psikologët, pastaj antropologët, të gjithë fiziologët, të gjithë janë të fokusuar në atë që të shohën që athua valë brenda trurit të njeriut, ka ndonjë element të cilin ne mund të ndarlidhim me komponentën e besimit. Unë këtë platformë e kam promovuar edhe në disa ligjërime të mia, dhe aty është Francis Collins, ai që është bartës i këtij procesi, është Susan McGee, dhe janë disa prej këtyre hulumtuesve të cilët kanë arritur në konstatimin, çfarë është konstatimi? Ata thonë se edhe në pjesët e trurit, do të thonë në mënyrë fiziologjike, ka një prej këtyre hormoneve që mban një emër VMAT2, dhe më thanë 4 shkronja dhe një numër, dhe ata e kanë nëmërtuar si gjen, dhe më thanë si gjen i Zotit. Dhe në kuptimin e genetikës humane, tash ne e konstatojmë se kjo shifër është shifra e cila e zbërthen edhe në kuptimin fiziologjik çështjen e besimit. Kjo për ne nuk do të thotë se është primarja, esencialja, por me gjithë ato unë kur e gjenj brenda qenjes time, diçka që mund të ndërlidhet me rëndësinë e komponentës së imanit dhe e cila vjen gjenetikisht tek unë, është, do të them, nuk është diçka e trashëguar, që vjen se njerëzit kur them e trashëguar në kuptimin e vetdijeve që ne i shohim ose modelet, por është në gjenet tona. Dhe ajo prirje natyrshmërisë që i ka përmendë edhe vet Muhamedi alayhis salam, apo që ne jemi të ditëshëm për ato, ai ka thënë kullu mauludun yuludun yuludu alel fitr, do të thotë çdo një foshnjë e përsa lindur lind me një proces të natyrshmërisë. E tani un them se këtë natyrshmëri për të cilën ndoshta kemi folë me shekuj dhe ndoshta nuk e kemi kuptuar në esencë, eventualisht nuk them që është kjo eksakt, por një segment i kësaj mua më ndryçon në kuptimin se si duhet ta marr çështjen e besimit dhe nga cili prizëm ta analizoj këtë. Por edhe diçka që është shumë e rëndësishme. Ky VMAT2, do të them VMAT2, këto shkronja është interesant se si gjen është i vendosur afër dopaminës në pjesën e trurit apo të mesëm, afër serotoninës, afër oksitocinës. Kret këto janë hormone që e disponojnë gjendjen e njeriut. Jo rastësisht them se sa është e rëndësishëm kishën vetë në ndonë. Edhe këto janë, dhe dhe njëri me tjetërën janë shumë afër. A thua valë, ka që rastësishme do tjetë këj gjenë që është të zbulu, apo dhe dhe në të kuvitet e 2005-2006, nga një grupi i këtyre hulumtuesve, të cilët thonë se njeriu në momentin që kryin një veprimtari fetare, aktivitet fetar, dhe dhe në falët, agjeron, ose mendon, lexon, mediton, cila do qoftë dhe lutje, bëndua, pjesë e këti gjeni bëma atë dy, është jeshtë zakonisht aktiv. Dhe masa, nivelli aktivitetit të kësaj pjesët të trurit është jeshtë zakonshme. E tani, nuk është, do të kjo është borë për mes matjeve elektroencefalografike. Kërë marëm në atë spektrin shkencorë se si është realizuar, por shumë rëndësishme për mua që të plotësoj një komponent. Unë po u dhëzuesin kryesore, kam frimzuesin në Kuran, por Kurani është në bazamente generale, do të ajtë të hapë një shtek, të hapë një derë, ose një port, një dritare, edhe të thotë urdhëro, lundro në këtë, kulumtoj këto segmente të cilat gjithsesi që nëse reflektohen në sferën pozitive, në sferën e gjendjes së këndshme, para mendojeni, do të thonë, a mund të themi se duhet të shkoj aq e dukshme të jetë problemi i shqetësimeve, problemi i streseve që i përjetojnë njerëzit. Do të thonë, edhe thuhet që është besimtari mirë në konotacionin se si e përshkruan besimtarin Kurani më lart. Do të thonë, por atë ndonjëherë i shtroj këto dilema me qëllim që ta shohëm se spektri kuranor, atë çfarë ofron për njeriun, është zgjidhja. Po, ai Kurani premton njeriu që ti thotë se shif nëse je edhe në oqeanin e mëkateve, ndërtoje një ishull, ishull tan se vapi, do të thonë, fillon me diçka pozitive. Apo në momentin që ndjehesh i braktisur, i lanur nga të gjithë, janë ashkaluar, i mohuar, i ignoruar, mos harro se ka dikush që të mban dhe ai nuk lëshon askënd me të cilin ka kriju një lidhje
fuqishëm ose të shëndosh në këto relacione. Por atë them se ne ndoshta nuk kemi punuar mjaftueshëm për ta pa këtë segmentin edhe sferën e ati optimizmit, elanit, përkrahjes, inkurajimit, apo motivimit të njerit që është komponenta kryesore për të gjetur brenda këtyre porosive të ajeteve kuranore që ne duhet të kemi një qasje më të shëndosh. Po, është edhe vërtet se ai Kurani famlar thotë se ata të cilët besojnë, apo? Dhe kanë bindje të shëndosh për ta, la haufun alehim bela umja hazenun, për ta nuk ka as frik, nuk ka as dëshprim, nuk ka as ankë, nuk ka, dhe këto janë garanca nga pipamja kuranore. Por, si të vinë njeri të funksionoj në këtë prizëm? Si të vinë njeri që ta kuptoj se ndonjëherë edhe sfida është diçka prej të cilës duhet të nxjerr unë mësimin tim ose këshillën time, ose edhe prej sprovës, sepse këto kanë dëvështrime relative të njeriut. Nuk mund të jenë absolute. Apo, ajeti kuranor në kapitullin Bekare 1-2-7, po, a thot, atje, vasajnë të krehu shajnë, vë uve kheru lëkum, vasajnë të, dhe në qështë perceptimi, ta mam proces psikologik. Thot, sa e sa gjëra ka që ju i shihni të dëmshme e në to ka dobi për ju, dhe sa e sa gjëra ka që ju shihni të dobishme e në to ka dëmë për ju. Shumë, është një koncept të jetë i rëndësishëm psikologjik. Sepse ne mund të shohëm, të dy ne mund të shohëm një prizëm, një pamje, por për shkrimin të kemi të ndryshëm. Pse? Kjo varet nga motivi jon, nga gjendja psikologjike jon, nga koncentrimi jon, nga motiv, do të thënë mënyra e inspirimeve edhe shumë gjëra të tjera. Edhe unë ju them njerëzve, nëse edhe studentët shpeshherë do të thotë i diskutojmë në kuadrat e lëndës së psikologjisë së religjionit, them, për shembull, a mund të flasëm diçka të mirë për tërmetin? Të thonë, si, në thonë, tërmeti është frik, është kërcnim, është rrezik për jetën e njëriut, apo shkatrim, rëzon. Unë të themë, ta analizoj mirë. A thua valë, vërtet tërmetet i rëzojnë shtëpijit, ose banesa, ose palate, apo i rëzojnë inxinjerat të cilët nuk e kam bërë për 9 shkallë të rejterit, për e kam bërë për 6 shkallë të rejterit. E të shkë nga këtë prizëm, nëse ne e shohëm, dhe ne mund të themi se tërmeti e rëzon, a realisht e kanë rëzu gjërat, materialet jo kualitetet të cilat i ka inkuadruar njëri. Këto me që jemi tash edhe në kone pandemis, edhe tërmetet, vërshimet, vulkanet, kështë mërat, vazhdimisht tani më është zhvillo në kohë krizash edhe teoritë konspirative. Është që është e perceptimi? Gjithsesi, dhe dhe pa diskutimi. Kemi njerëz akoma dyshojnë flasin se me pabesueshmëri rreth koronës edhe kështu më radh. Po na lodh. Do ne shohim si kërcnim, do ne kredve do na merr, do na çoj. E keni parasysh, do këto do të ide kështu ato mendimet ose konceptet të cilat janë në mënyrë të reduktuar të shfaqen në jetën e njerit. Unë jo rastisht përmendë tërmetin sepse në kuadrin e seismologjisë ose gjeologjisë ne themi, a ka dikush që nuk i don gurët e çmuar, diamantët. Krejt njerëzit i duan. E, ato diamante për dalin si përfaqe, është mësaje të atyre lëvizjeve të plakave tektonike. Dalin minerat, dalin ujrat minerale. A ka dikush që se donë ujin? E veç, pas një iftarit mirë të ngrane dhe një iftarit me limun, shkon edhe ma mirë. Po, në atë konotacion, për e them. Do të tash këndaj do i duash minierat, do i duash gurët e çmuar, do i duash vlerat, do i duash ujin, edhe andaj do thotë, jo, mos ketë lëvizje të plakave tektonike, ose mos ketë lëvizje sismike. Dhe me është qështje edhe në lidhje me pandeminë dhe me COVID-19, do dhënë në fillim kryptisht ajo të meri që e ka ploj botën se që ka do ndodhë me ne, ishte pikpamje perceptive. Panik. Dhe ato perceptim selektuës. E keni parasysh, kryesisht i orientuar në çështje negative, në çështje të cilat, sikur ajo rrezikshmëria është e pa evitueshme në këto raste. Por atë arsye thash, po, koncepti kuranor është u enunezi lumin e lë Kurani ma huve shifa, u më rahmet u limonin, dhe këtu kemi një sferë që u mendoj se dhe t'jemi edhe pak autokritik, dhe t'kritik si besimtarë klasë. Se, atje disa për njerëzve tane kanë kuptuar se shifa, dhe më thamë është bukfalisht ilaqe, keni parasysh, dhe në merë frinje njeri unë edhe u kri, dhe në sikur kretë proceset, depresionin, ankthin, skizofrenin, nuk e di, obsesivitetin, frustrimet, kretë njerëzit kanë një prirje sikur përmes sistemit që është ndërtuar rukje, apo,
Okay, nuk dhe asgjant të keqe ose të mirë në lidhje me këtë proces. Por vetëm jam duke thënë se nuk do të thotë se zgjidhja e çdo një çështje, po mos e njohur natyrën e njeriut, po mos e njohur gjendjen e tij psikofizike, po mos e pa emocionin e tij, po mos e pa përvojën e tij, po mos i pa traumat nga e kaluara, eventualisht që kanë mund të jenë bartësit kryesorë. Nuk mundet që ad hoc. E tani, çka do bëjmë me ata njerëz të cilët nuk e kanë gjetë kurimin prej rrugës? Atyre do të ju shtohet mosbesimi ose dyshimi në konceptet dhe në problemet e këta. Pikërisht këtu kemi njerëz që janë me depresion, me angth apo anksiozitete dhe stres edhe forma tjera të shqetësimeve, po themi psikike, vinë te hoxha për të ofruar dhe hoxha un nuk nisi asnjë farë bisede me të, nuk e pyes çfarë ka, për çfarë lëngon, çfarë ka përjetuar në të kaluara, ti mund të kuptoj ka ndonjë traumë mbas kësaj ose jo. Pa këtë aspektin psikologjik ose psikoterapik në çfarë mund ta quajë, që ne na mungon shumë xhallarve. Un pa i marrë në konsiderat këto, unë drejt për drejt i afri ujin që kushton 2 franga, unë ja jap për 20 franga. I njëti ujë, ose i lexoj Kur'an kështu më. Pavarësisht ndikimin që mund të ketë lutja ose ky, më thon biseda lutja për këtë dhe leximi i Kur'anit, kjo anë është mirë, po kjo pjesa manipulative që po e përdorim ne si imam, po themi, që e keq përdorim fen dhe besimin në rastin kur ai nuk shërohet nga unë. Ose kur unë nuk arrit të shëroj, që të them, do të them, shko te psikiatri pastaj. Exact. Do nuk këtu, se ne jemi të vetëdijshëm edhe për eksperimentet që janë bërë lidhje me atë se truri i njeriut çfarë pritshmëri ka kur është në pyetje kurimi. Apo është ai placebo efekti. Do të thonë njerëzit që kanë pas dhimbje në pjesë të caktuara të trupit ose në organizmin e tyre, ju është thënë se urdhroni, është bërë një kokër sheqeri si hap, si ilaç, edhe u është thënë se kjo është për luktin, për shembull. Edhe ai e ka pirë dhe pas 2 orëve ka thënë ndihem më mirë. Kjo është placebo efekti, sepse epiqendra është në tru, ne nuk diskutojmë ato. Në sistemi nervor është pjesa kryesore e shfaqjes së gjitha këtyre simptomologjive, ose çrregullimeve, ose frikrave të ndryshme, kërcënimeve që njeriu mund të i përjetojë. Megjithatë, e rëndësishme është që thua placebo efekti është apo gjatë, do të thonë mënyra e trajtimit. Kjo është rrugë e hapur, unë për atë them, sot është shumë optimale, shumë e mundshme, që se cili interesuar që dëshiron të kontribuoj këtë, ka nevoj për një formim profesional. Pse jo? Le të jetë kjo rrugë e hapur, le të merë disa kurse, le të bëjt disa trajnime, me siguri që në këtë tentativ për të bërë mirë ndaj njerëzve, me siguri që do duket edhe më kompetent, do duket edhe do notoj më lirshëm, sepse dikush që është mësuar të notoj në ndonjë prua, knet, edhe direkt hudhet në oqean, në valet e oqeanit, unë nuk mendoj se do jetë i gatshëm për të përballur atë sfidën, atë sprovën, të themi, ose ato vështirësi e aty uji në atë sasi edhe një knet ose një pruaj që ka mund të jetë pjesë e jetës së tij. Prandaj nga këngë vështrim them se kemi nevojë të gjithë për një formësim më adekuat. Kemi nevojë që nëse ne vërtet e perceptojmë veten si një shërbim apo profesional ndaj shoqërisë, ndaj xhamatit, atëherë gjithsesi që edhe imami, edhe në punë si edhe ligjëruesi, edhe ai që mëson fëmijët, gjithsesi që do ketë nevojë për një formim, nuk them sa i mundëshëm sa do të jetë profesional përmes trajnimeve, që gjithsesi them se ka shumë hapësirë. Unë në këtë drejtim ju kam përmendur shpesh njerëzve. Përmendoni një William James, në cilën mburret psikologjia. William James i veprën kërë ka për the variety of religious experience, më thëmë për lojshmërinë e eksperiencave fetare. A James, flasëm. Ose për nëse është procesi psikoterapisë, për shembull me epiqendër njeriu, apo Carl Rogersi, Rogersi është ai që ka punuar 20 vjet si misionar. Kishta, do dhënë, pa problem, do dhënë, këtë çështje ne në fillim e patëm si dileme djatë, a thua vallë se edhe një religionit mund të shërbejë edhe në konotacionin e psikologjisë. Dhe unë them tani, njëri u ka themelu, do dhënë, psikoterapijin e vetë, klient këndërzuesi i thonë psikoterapisë së Rogersit, e tani nuk pas ka hapësirë duke punuar 15 ose 20 vjet si misionar në vendet e lindjes veçmas në Kin. E tani këto prizma mua më aktualizojnë ato që them nevoja për formime të reja, nevoja për shtrirje të reja,
duhet të jetë segment i rëndësishëm që ne gjithsesi ta gjejmë këtë komponentën e besimit si një element i rëndësishëm në reflektimet tona, në reflektimin e jetës tonë, që mos i harrojmë funksionet bazike të cilat i kemi. Apo, ka njërës për cilët tonë se, po mirë dhe ja që namazi përsëritet, adhurimet përsëriten, temat fetare duken të njëjta, flet për vlerat e namaz. U them, shif, sa interesant njërzit si duke kuptojnë atë segmentin shkëtërorë dhe psikik në këto komponenta. U them, po mirë, që ka ndodhë me trupin edhe me organizmin tonë, ne bukën e njohëm, a ka nevoj të përsëritim të hamë bukë, në qdo herë duke e ditë shijen e saj? Ose gjellën me patate, ose gjellën me ndonjë mishë të pjekur, ose tash jemi në Ramazan edhe të plasëm shumë, për me gjithë të organizmi këto, a i një si shije. Pse ka nevoj të përsërit të konsumoj? Exakt. Pse? Sepse a i përmes asaj që ndronë në kam, në bjeton, që ndronë një. E tani, edhe shpirti i ka të njëtat nevoja, që përmes kësaj përsëritje, përmes këtyre, apo reflektime, nduar, ajnë në fakt kreativ, bëhet kreativ, ndërtohet. Sëpse poshtë e njëjtë, si kur me thonë, një mjeshtër që bën ndërtesa, apo, a i zbën të tasë gjonë, vetëm radhej tulla, qiment, njërë po, tulla, qiment, po, mbas një viti kur është ajo ban palatin ose atë ndërtesën, e mrekullueshme, apo, i mahnitesh asaj. E njëjtë është edhe në segmentin religjios. Ti mund të duket se ne t'japëm këshilla që duken të njohura, apo? Mund t'i kesh të njohura, por mos haro, duke vënë ato tullat edhe qimentot, në fakt e ndërtojnë personalitetin njeriu. Dhe të ndërtojsh një personalitet, nuk është diçka e vogël për njeriu, është shumë madhështore, është pjesë e kontributit esencial në prizmin e asaj se si duhet. Për atë arsye them që në këtë drejtim besimi më të vërtet ka një rol të rëndësishëm në gjetjen e kuptimit. Frankli, ora si është ka shkruar librin Njerëzit në kërkim, ose Njeriu në kërkim të kuptimit. Pse, sepse ajo i mungon, ajo pjesi ka munguar, dhe nësaj e ta asaj pjese që i mund t'i mungoj, Njeriu i plotëson këto boshlëqet egzistenciale, boshlëqet qenësore, të dhamë të gjenjë arsujen e të qenurit njërë, të di funksionalitetin e ti, qëllimin e krimit të ti, Njeriu shpirtnisht varfrohet, ose psikikisht varfrohet më shumë në momentin kur gjërat që i posedon, të mirat që i ka, nuk është i vëdishëm për to. Dhe nuk është duke i kujtuar të njëjtat. Parëmen, ose i përdor në mënyrë të gabuar. Po e them. Pse e them në mënyrë të gabuar? Sepse shumë njerëz thonë që për shumë, mirë, ja, unë jam plak, nuk mund të mësoj, apo truri i më shëndarku. Që padrejtësi i bëjmë vetë vetës. Jo, Kurani thotë që njëri padrejtësi i më të madhe ja bëjmë vetë vetës. Pse? Sepse ti ke një tru që ka, di, unë ju them edhe me shifra, 2.5 petabajta. Të më thonë, kur tru është të analizosh këtë memory card që e ka truri, njëri u ble një telefon edhe habitit me 256 giga, ose 500 kur dhe delë, ose dhe dalë në modelet, apo me 1000, 2.5 petabajta janë 2 milion e gjysëm giga. Edhe ti thua, unë s'mund të mësoj, për shembull, këtë ajetul kursi, se më shumë problema ti e kemi pas në si besimtar. Dhe me automatizat e nënshmon pjesën që e ke. Po është e njëjta si kur dikujt i bësh një dhurat, apo unë ashtu e lexoj tek pamjen e besimit që më njofton Kurani për lart, ai ta ka dhënë një kapacitet kaq të mirë, edhe ti këtë ke hudh anësh edhe i ka nashkalu. E njëjta është sikur dikujt i bësh një dhurat, dhe një veturë modelit më të ri, apo, edhe pas një javë shkon të shohësh mikut që ja ke dhuru këtë dhurat, supozoj, ndë një loj i veturës shtrejnët, 20.000 franga ose 50.000 franga, edhe shkon pas një javë të vizitosh, edhe kur e shë, ai veturën tënde që ja ke dhuru, ati ta ke të shëndru në kafas pulash. Apo, në fillim ne njëherë do brengoseshim, po do ndiheshim të dëshpruar, po pastaj dhe kuptonim se njëriu në mënyrë adekuate e ka përdor një mirësi që ja kemi mundësu, ose një dhurat, një peshqesh që ja kemi bë, një nderë të cilin ja kemi tregu. Është njëti segment edhe me jetën e njëriut, kur ne shohëm se qka krejtë posedojmë, apo kapacitetesh intelektuale, qfar segmentesh të një organizmi të përkryrë,
dhënë ti, nëse dalësh të se cilë prej atyre funksioneve të pjesëve të trupit, nuk du të vinë anatomi, tash, një dhe vetëm me mërqia 500 ose 800 funksione, për mëndojeni se qëfar mrekullijë ndodhën brenda këtyre proceseve. E tani, këtë kure komponon, ose kure kombinon edhe me segmentin e besimit, duke e një krijuesin tam, duke e pa se, apo mënyrën e përkryer të krijimit, shembull, kaptina infitarum shpesherë inkurajoj, a jetë 6-7, janë shumë inkurajuese, ja ju e nisa në magarë, ka dhe Rabbi Kelkerin, apo Rabbi Kelkerin, të rëdi, aj që gostit, aj që, apo të jetë peshqeshe të panumër ta, dhe aj që të ka krijuar, thot, në një proces të barabartë, në një proces të ekuilibruar, dhe ti dëgjon, sheh, flet, e keni parasysh, edhe as pak nuk i kupton se sa është rëndësishme kjo, ki segment, i këti ekuilibri, ndoshta në të ardhmen do e mësosh se gjërat që i mësojmë 83% nga sy, nga pamja jonë, dhe njëri në pamje ka një kufi, apo një kuantum është kapaciteti i njëri sa mund të shetë. Dhe njëri dëgjon dhe ti e kupton se në kuadrat ati dëgjimi ka 16, apo herca, deri në 21 herca njëri mund të dëgjoj zërat. As ma lartë nuk i dëgjon, as ma poshë se 16 nuk i dëgjon. Edhe përsëri nuk e shesi argument, si një dëshmi e përmbushjes tënde. E shesi 11% në dëgjimin ndikon në të mësuarit tonë, 3.5% nuhatja, 1.5% shija, 1% prekja. Këtë këto janë relacione unë të cilat i shosi komponenta plëcuese për një mirëqenje, për një shëndet mendor ma optimal. Këtë qëllimi është aty. Apo, këto nga rkesë, për mendoj, njëriu, a mund shpiti të knaqet me ato që njëriu ka blej palatë, pa? Ke blej veturë të shtrejnë, ke blej 5 banese, 100. Po, nuk ke blej platës në gjenet, po, veturë jë blej. Po, zë ke blej shtëpi, 4 mure e shëgjërojnë atë. Nga ky prizëm, them se shpirti, ose e gjendja psikike e njëriu, nuk mund të plotësohet, vetëm përmes një bote materiale, një materializmi që ne e përdore. Zgjidhja është tek mbështetja, tek gjetja e kuptimit, tek hulumtimi mbi arsyet e asaj se pse jeni në këtë botë. Mbi segmentin për të qenë i frytshëm, për të qenë i dobishëm, për të qenë apo përgjegjës, për të qenë bartës i këtyre përgjegjësive familjare ose shoqërore. Do të thonë shumë sfera të cilat unë i shoh nga prizmi i burimeve kuranore, nga prizmi burimeve të traditës profetike pa diskutim, shoh komponentat që njëri me të vërtet nëse dëshiron të gjenja të rehatin brenda kësaj, shumë rehat edhe shumë kolaj mund të literit të kajo. Vetëm du të hapë pak mundësi, të rritë pritëshmërit nga këto praktika fetare, apo nga mënyra e kryerjes obligimeve, edhe të filloj të ndjej atë, ta gjejë një moment të mendoj se, apo, këtë drek, asë një namaz nuk është i ngjashëm me tjetërin, nga pikpamja e gjendjes edhe koncentrimit edhe përjetimeve, edhe enzimave të organizmit tonë se si i regjistron të njëta. Kretë kanë kodet veçanta. E pa tërë thamë, mundohu që atë moment ta regjistrojsh në memorien të nda të gjatë. Si të tjilë. Përveç kësaj komponentës që ofron besimi fetar lidhur me gjetjen e kuptimit të jetës, do të kisha me gjithë se është temë e gjerë kjo, do të kishim zgjuar shumë mirë, po nga vetë fjala iman, që rjedhë nga fjala emn, siguri, do të thotë sigurin që përqon mu'min, el mu'min, Allahu një pra emrë të Allah të është el mu'min, siguri dhënësi, në përmjet fjales të ti dhe mësimeve të ti, këshilëve të ti, kryon një siguri në shpirtin ose në botën mendorë të njëriut, prej se cilës vuajmë ne sot shumë, nga pasiguria në shumë aspekte ndoshta. Ky ndoshta një segment tjetër plus të tjetër. Shumë e drejtë, bëdhen, kur është kjo në pyetje, unë po e përmendi vetëm në aspekt ilustrativ. Një shembull që më kalon shumë për shtypje, përsëri them psikologët që e kanë bërë. Shikoj kur është në pyetje, do të thonë, ti je i bindur në diçka, apo të kesh mbështetje të plot në atë garancën edhe në atë sigurinë që ta ofron krijuesi. Shumë është rëndësishme. Si pikpamje se çfarë është testuar edhe çfarë është mat në këtë eksperiment. Fëmijëve ju është thënë, grup mosha do të thonë 3 deri 5 vjeçar, ju është thënë se a dëshironi ta merrni një ëmbëlsirë, një çokoladë,
tash, për një herë, por nëse prit një mbas dy javë, ose një afat kohor pak më gjatë, do keni tre. E keni parasysh? Dhëmë, tash, atje thuhet se shumica e atyre fëmijëve që janë përcaktuar që të besojnë se do kenë më shumë se një, në të ardhmen e tyre kanë qenë më inteligent, më efikas, më të sigurt në vetë, më me vetbesim, më kreativ. Këto që ju i përmendët se çka do të thotë ajo ndjenja e sigurisë dhe e mbështetjes së sigurt në ato çfarë ti pohon, sepse ti e thu me dëshmin ose me pohim shumë lehtë të thuash. Apo fjalët e dëshmisë ose shahadetit që ne i themi, është thonë ajo mësohet si vjersh, si poezi. Njëri mund ta thotë. Mirë po, është rëndësishme komponentat brenda saj që janë, sa janë në gjendje njëjta të ndjej, të përjetoj, të kem një lloj bindje në ato që farë unë pohoj, deklaroj, ose dëshmoj me diçka, edhe tani, në këtë segment, ata thonë se edhe komponenta e paralajmërimit fetar për çështjen e besimit në botën e ahiretit është kështu. Po, ajo mbështetja, sepse njerëzit kanë dëshirë të thotë, unë dua ta shoh këtë mirë që e kam bërë, ta shoh këtu, se çfarë është problemi ka. Keni parasysh, e tash, kjo është ai segmenti mes dallimit të materializmit edhe dallimit të spiritualizmit, të pjesëve shpirtërore, të pjesëve psikike, se çfarë roli luajnë në kreativitetin e njeriut, në imagjinatën e njeriut, që është diçka shumë e mahnitshme kur është në pyetje se çfarë janë përfitimet që njeriu e ka këtë prizëm të ndërtuar të besimit të tij. I nderuar mik, me ty do të kisha folur me orë të tëra dhe nuk do të isha ngopur për fare, po le të shpresojmë të takohemi radhë tjera në një kohë kur edhe një herë më tepër e kuptoj rëndësinë e psikologjisë. Në fakt, të këtyre lëndëve që kanë bënë me psikologjinë, me lëndët humaniste, që ne si hoxhëllar fillimisht të qasemi fesë nga ky prizëm, që këto mesazhe që i morëm sot prej te, ti përcjellim të xhamatet tona nga ky prizëm, që të shohim këto begati që i paskemi në besimin tonë, në fenë tonë, në kulturën tonë, traditën tonë, po duhet dikush të na zgjojë që të kuptojmë. Me gjithë këto, ne përsëri ndeshemi me musliman që vuan nga depresioni, nga stresi, nga anksioziteti, etj. Edhe përsëri, unë si hoqë them, besimtari nuk shkon të psikologu ose të psikiatri. Kjo është e dhimshme të dëgjoj ose të them unë, sepse me këtë unë të regoj papjekurin time në këtë drejtim, por e marë si detyrë personale, po dhe kolegjale si imam, si hoxhallar, që ne të jemi kontakt më tepër me ty dhe me kolegë të tjerë të këti rangu dhe të kësaj fushë, që ne të zhvillojmë kurse trajnuese, spaku, sepse jemi vazhdimisht në kontakt me njerës, me gjematlin, me dete, me halët të ndryshme, që të mos i qorientojmë ato më tepër, mos i largojmë më tepër duke u mënduar të ndihmojmë, mos i largojmë nga feja, mos i ftohim nga feja. Si që thot pejgamberi sa selam për atë personin që është gjatë namazin, thot, ka prej jush që thot, i ftohni njerëz nga feja, edhe ne të mos bëhemi nga ata që i ftojnë njerëz nga feja, por si t'i afrojmë, sepse mëtojmë të ofrojmë një shërbim për këta njerëz. Prandaj po e marrë si detyrë shtëpie për kujdesin tim dhe të kolegëve të mi të jemi në kontakt edhe mundësisht me kurse trajnuese nga kjo, megjithëse vetëm me kurse trajnuese nuk bëhet kjo me lezim të vazhdueshëm, por s'paku të marrim një disa orientime, të paku mos çalojmë shumë rënd këtë drejtim. Dhe njëherë edhe unë të falenderoj shumë për këtë mundësi të bashkëbisedimit. Shpresojmë se për të gjithë xhamatin, për gjithë anëtarët e qendrës tuaj dhe gjithë ata më gjerë që do kemi mundësi për ta ndjekur, të kemi dhënë një kontribut të vogël në këtë drejtim drejt hapjes horizonteve të reja, njohurive të reja për të cilat gjithsesi që njeriu i cili ballafaqohet në këtë drejtim me probleme të caktuara, unë mendoj se shumë diçka të rëndësishme dhe ju theksuat, imam është një referencë bazike. Në punë si fetar, do të thënë udhëheci si fetar, lideri fetar, vërtet është një orientues, është ai prej të cilit ndoshta pritshmëritë janë shumë më ndryshe me konotacione në njërë sferës ekonomike, në njërë sferës psikologike, këtë që përmendët, që më të vërtet sot
vërtet njerëzit ne i shohëm në mas të madhe, nuk them ma është 10 fishu, është 100 fishu përdorimi antidepresantëve, sedativëve të ndryshëm, qetësuesve. Dhe kjo është shumë e frikshme se ku shkon njeri. Në aspektin psikologjik, në aspektin psikoterapeutik, ne themi se zgjidhjet janë shumë afër dhe ato zgjidhje kanë mundësi të trajtohen, kanë mundësi të elaborohen, kanë mundësi përmes një procesi këshillues, përmes një procesi psikoterapeutik adekuat, po pse jo edhe në aspektin e një konsulence shpirtënore, kështu është ajo çfarë është në botë, këtë sistem edhe shëbat, edhe shumë vende perëndimore, t'jeni të sigurt që e kanë zhvillu mirë dhe ju kanë dhënë shumë hapësirë njerëzve të religioneve të ndryshme që t'japin kontributin e tyre edhe në sferën e gjendjeve sociale, apo problematikave shoqërore, problematikave psikologjike, pse jo, dhe se si mbështetje, sa është e rëndësishme në këtë konotacion. Andaj edhe unë e kisha qëllimin, jo për të denigruar dikë, por vetëm për të thënë se derisa kjo mundësi ekziston, atëherë le të gjejmë rrugët adekuate, të përshtatshme. Sepse kjo është e njëjta sikur të thuash, s'ka nevojë të shkojmë ne në univers, apo ta hulumtojmë, s'ka nevojë për qendra hulumtuese të astrofizike. I keni parasysh, bën, sepse ne këto i shohëm këshu me të lexuar, ndryshë është kërë shë në mënyrë të dëshmuar dhe të argumentuar, por si dhe qo, nëse ka qenë një kontribut që ne kemi mund të japëm për temën që e diskutuam bashkërisht, ishte knajtësi e imja, është zoti që takimet tona të jenë edhe të ardhme më qpeshta edhe më këshu të drejt për së drejtë, pa të drejtë. Ikën e Covidit, besoj se do kalojmë. Inshallah kaloj edhe kjo dhe ne do të kemi këtu prezente dhe të bisedojmë më gjerë më gjatë dhe sepse kemi nevojë të gjithë, jo vetëm si xhollar, por dhe si xhimatli këtu në Perëndim, atë që e thatë ju, shumë psikiatër në Gjermani, bile edhe ente të caktuara kanë krijuar departamente veçanta të konsultimit të psikiatrëve me imam, për shembull, ose me priftërinë, pra me klerikët fetar. Që kjo është më së nevojshme në tani e të tje ky bashkëpunim midis hoxhallarëve nga aspekti i dhe psikologëve dhe psikiatrëve dhe njerëz të fushave të ndryshme që kanë bënë me njeriu dhe me shoqërinë duhet të intensifikohet edhe më tepër. Të falenderoj përzemërsisht edhe një herë për kohën që ke ndarë, megjithë që je angazhuar shumë edhe në xhami edhe në universitetin e Tetovës, me studentë këtë radh, gjetët kohë të jeni bashkë me ne. Allah ju nderoft me të mira në këtë bodër botë tjetër. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, ky është edhe një takim i radhës në kuadrin e bisedës të Ramazanit. Mbeqinën, dashurinë, kujdesin dhe mëshirën e plotë Allahut fuqi plot deri në takimin tonë të radhës. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbil alamin. Al-Fatiha.